shkruan Adriatic Doçe. Ilir Meta po pranon gradualisht se ka bashkëpunuar me ish sigurimin e shtetit duke spionuar shokut e tij të klasës. Meta e përjetoi me nervozizëm dhe shpërtheu me një fjalor banal pas nismës ligjore të socialistëve për të larguar spionët nga politika dhe kuvendi. Por figura të Partisë Demokratike kanë dyshime të forta se edhe Sali Berisha. Aleati kryesor sot i Ilir Metës ka qenë agenti ish sigurimit të shtetit. Madje deputet dhe ish deputet të PD-s sot bashkëpunëtor të Berishës kanë kërkuar me këmbëngulje dosjen e pretenduar të Berishës si spioni ish sigurimit të shtetit. Bëhet fjalë për deputetin Tritan Shehu dhe ish deputetin Genc Polo, të cilët u përplasën me Berishën në fundin e vitit 98 për drejtimin e PD-s. Konflikti u përshkallëzua në vitin 99 kur Polo tentoi të sfidonte Berishën për kreun e PD-s. Polo u tërhoq në momentet e fundit duke marrë me vete një mëri të madhe politike e cila çoi në shkëputjen e një grupi deputetësh nga PD-ja, me në krye Polon dhe Tritan Shehun duke krijuar më pas një parti të re. Pas ndarjes, Genc Polo u angazhua për zbuluar një dosje të pretenduar të Sali Berishës si bashkëpunëtor të ish sigurimit të shtetit. Në emër të grupit të deputetëve të PD-s, Polo shkoi një ditë në zyrën e Nazif Beshanit, kryetari i Komisionit Shtetëror për Kontrollin e Figurës së Zyrtarëve dhe Personave të Lartë për lidhjet e tyre me ish sigurimin e shtetit. Polo i kërkoi Beshanit të gjente dosjen e Berishës i bindur se Berisha kishte qenë spion. Nazif Beshani kishte kujtuar Polo se një gjë të tillë nuk ja lejonte ligji. Duke marrë këtë përgjigje, Polo e kërcënon Beshanin se do ta denonconte publikisht se po mbronte bashkëpunëtorët e ish sigurimit të shtetit. Interesi i Polos dhe i deputetëve të tjerë të PD-s për dosjen e Berishës reflektohet në një libër me kujtime të Nazif Beshanit. Një nga ngjarjet interesante ishte shkuputja e një fraksioni nga Partia Demokratike me pretendimet e tyre kundër udhëheqjes së partisë. Një nga pjesëtarët e këtij grupi, konsideruar kryetar provizor, erdhi në zyrën time dhe më kërkoi me këmbëngulje kontrollin e figurës së kryesisë së PD-s, e në veçantë të Sali Berishës dhe Pjetër Arbnorit. Ai më siguroi se të dy kanë qenë agent, por jo vetëm kaq. Kur unë kundërshtova për të marrë përsipër një verifikim të tillë për shkak se nuk kishte bazë ligjore, ja shtuquajturi kryetar më kërcënoi se do t'i drejtohej për gjykim opinionit nëpërmjet mass medias. Më vjen keq për mungesën e kontrollit të vetvetes. Unë ju sqarova se ligji nuk parashikon kontroll të figurës për partitë politike. Atëherë të veproj kundër ligjit, këtë kërkoni ju. Veç kësaj më çudit edhe diçka tjetër. Ju akuzoni zotin Pjetër që ka kaluar të gjithë jetën në burg plot 28 vjet. 28 vjet agenti i sigurimit të shtetit, u përgjigjë irrituar. Absurditet, ju përgjigja unë. E pash keq me të, por e gjeta shpejt një rrugë zgjidhje. Për mendimin tim, kërkesa që bëni do të kishte një motiv logjik në rast se ju si grup fraksionist i drejtoni një kërkesë komisionit me firmën e të gjithëve për kontrollin e figurës suaj dhe krahas kësaj të kërkoni publikisht edhe kontrollin e figurës së antarëve të kryesisë së PD-s duke u bërë thirrje që edhe ata të ndjekin shembullin tuaj. Ky propozim i pëlqeu shumë kryetarit grupit, i cili u duk më i qetë dhe më zgjati dorën duke më thënë: "Keni të drejtë. Kjo është rruga më e arsyeshme. Do të vi shpejt." Nuk kaluan as 2 orë kur kryetari i grupit kthehet me një listë në dorë të firmosur nga shokët e tij. Unë po zbritja shkallët e ministrisë për të shkuar në shish, dhe pikërisht në rrugë më dorëzuan letrën me firmat e 11 antarëve të grupit. E futa atë në xhep dhe u nisa, duke marrë me vete edhe një ndjenjë dyshimi për ta që më bëri kurioz dhe më detyroi të bëj verifikimin në më pak se 2 orë. Nga të 11 fraksionistët, 2 prej tyre dilin me njolla serioze. Më bëri përshtypje veçanërisht njëri prej tyre që shoqëronte kryetarin, i cili më duk më lafazan dhe më këmbëngulës për kontrollin e figurës së kryesisë së PD-s. Ai më tha se jo vetëm unë, por e gjithë familja jon ka qenë persekutuar nga regjimi i Enverit, ndërsa tani kërkojmë të na udhëheqin klyshët e tij. Jo zotri, ne nuk mund ta lejojmë këtë. Dhe pikërisht ky trim kishte një dosje shumë të madhe. Unë shënova në blok pseudonimet e tyre, Trëndafili dhe Sqepari, dhe vendosa të mos merresha me ta. 264 dosje për politikanët dhe zyrtarët e lartë. Autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit ka identifikuar 264 dosje për politikanë dhe ish zyrtar shqiptar bashkëpunëtor të ish sigurimit të shtetit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.